çfarë situata kemi momentalisht në Tiranën e Madhe tashmë? Tiranën e Madhe, në zonën urbane, gjendja është e stabilizuar, vjen mirë që një pjesë madhe e punës që u bën verë u shpërblye, do të thotë që shumë zona që tipikisht me vetën e parë sjutër mbyteshin, ajo më me shimë më të madhë, siç ka qenë zona e Donbosut, siç ka qenë zona e Bregut Lumit, ne kemi pasur shumë debate të ndaja politike për investimin që bëm aty, siç ka qenë zona e Lanës tek pallati me Shigjeta, që u pastrua intensivisht me tonelada të tërë papasëltish, u shpërblyen. Pra, le të themi në pikat nevralgjike të Tiranës nuk patën probleme. Sigurisht që Tirana sot është disa herë më e madhe, kështu që problemet i kemi pasur në zonat rurale, kryesisht në zonën e Zallbastari, që është zona jon më e madhe, më malore dhe më e shtrirë në terren të vështirë, kështu që kemi 3-4 ura që janë jashtë funksionit për momentin. Ka pak banor, megjithatë ne kemi vendosur si janë distrikt nevojshëm, ne kemi kërkuar banorët që të evitojnë këto zona. Sigurisht banorët e këtyre zonave të larta të Tiranës janë dhe më të kalitur me motin edhe me këto lloj kushte, kështu që kryesisht apeli i flen për ata që nga Tirana shkojnë në drejtim të këtyre zonave që të kenë mundësi të evitojnë. Kemi të njëjtin problem në fshatin Allxhat, në Pesh, gjithashtu një ur ka problematik, po krahasuar me morinë e problemeve që ka pasur tipikisht Tirana, them që më e keqja ka kaluar dhe pa një kohë sot madhe. Ndërkohë, në institucionet e shërbimit social, ne kemi pasur si strehimet atyre që ndoshta mbrëm kanë pasur probleme vështirësi të kalojnë natën, kryesisht nga qytetet e tjera, ku kemi ofruar një vlakë dhe strehimin, ndërkohë që i jemi përmbajtur urdhrit qeverisë për të mbyllur institucionet shkollore, shkolla kopshte qete, me gjitha të... Janë mbyllura. Kemi bërë përjashtime në momentin që prindrit janë paraqitur dhe nuk kanë pasur asnjë alternativë tjetër ku të lënë fëmijën, me një staf të reduktuar, një pjesë e konsiderueshme e çerdhe dhe kofshëve ende po punon, për ata pak fëmijë, ne kuptojmë, nuk kanë pasur një plan B ose një mundësi tjetër. Ndërkohë sfidë kryesore kemi çështjen e ujit, ju e dini fare mirë që shumë prej 9 stacioneve kanë pasur mungesë të energjisë elektrike. Një pjesë e Tiranës furnizohet me ujë me rënje të lirë, ndërkohë një pjesë tjetër ujit duhet pompuar, kështu që jemi në pritje të rivendosim. Pra do të ketë një bllokim furnizimit me ujë të pishëm në orën vijim apo? Kemi një sfit në zonën e në stacionit të Laktansit, Kasharit, për Zullit, pra le themi pjesa perëndimore e Tiranës, dhe kryesisht zonat e reja që janë bashkuar zonën e Kasharit, Astirit. Kështu që me të rivendosur në stacionin në funksion të plot, atëherë edhe depot do të fillojnë të pompojnë ujë, dhe besoj që brenda ditës sot do ta kemi zgjidhur, ndërkohë që po bëjmë matje çdo 15 minuta në Bovill për të siguruar që turbullirat që zakonisht impaktojnë filtrin e Bovillës edhe filtrin e ndjeshëm të Bovillës prej rreshjeve, të sigurohemi që uji që do të japë furnizimin qytetit pas dite të jetë brenda parametrave. Kështu që po bëjmë testimet, megjithatë porosia vlen gjithmonë. Sa më shumë të kursejmë ujin e pishëm, sidomos në këtë situatë anomalie, aq më mirë për gjithë qytetin. E kuptoj, zoti Veliaj, edhe orët në vim, dita sotme, po dita nesërme, të pak të në shparshikuar që të ketë reshje të dëndur ashiu. Cilat e në do zona që të në bani më shumë në vëzhgim, pra ku mund të ketë në një problematik që edhe qytetarë le temi të informohen? Ne kemi momentalisht fokusin më të madhë me rreth 1200 veta në teren, të gjitha shërbime e tonë, të nësullon nga zjarë fikse, policia bashkjake, punëtor të qytetit, pastrimi, mjetet e rënda të kontraktorve të ndryshëm, kështu që kemi një prezencë të jashtëzakonshme në terrenin, kemi pasur gjithë natën, por zonat më problematike janë ato që ne quajmë mikrozona, pra një zonë nga cila po flem tani, zona në periferit kombinatit pranë Vaçarit, në zonën e rrugës Shaban Bardoshi, kryesisht janë ndërtime informale, mund në shtrat të kanaleve kulluse ose mund në shtrat të rrëkejve dhe të prenjve. Kështu që letë nëzirejmë pak mësim nga kjo histori, po ndërtove në kanal, po ndërtove në lumë, një pjesë madhe e punës eskavatorve sot, ka të bëjmë me heqe qesësh, në disa raset divanë, shkoltuqë, që njështë i hedhin në lumë, në rëke. Kështu që në të sens, ndërtimi pranë lumit është ndoshta investimi më fatal që dikush mundi bëjë kursimeve të veta. Tani, çka ndodhur, ka ndodhur, vitet 90, edhe në periudën më pas, megjithatë këto janë le të themi ato pak zona ku kemi përqendrimin më të madh. Pra zona informale dhe ndërtime buz lumenjve dhe trenjve
dhe jo le themi zonat urbanizuara që e kuptoj. Zotë Veliaj, cilat janë mënyrat që qytetarët le themi të kontaktojnë bashkinë, punonjësit, jeni shpërndarë në terren? Duhet të kuptojmë një gjë, ne zbatojmë një hierarki prioritetesh, kjo do të thotë që nëse në raportimet tona, qoftë në numrin e bashkisë 0800-0888, apo 112-ën, apo 128-ën e zertikseve, japin fillimisht prioritet diku që ka realisht probleme me jetën. Qoftë dikush sot më ka rënë një dek peme dhe më ka prishur makinën, sigurisht që kjo do të jetë e dytë në prioritet. Pra nuk do lëm gjithçka për të shpëtuar një makinë që mund të jetë dëmtuar nga një dek që ka rënë. Pra në këtë sens, i kërkojmë njerëzve që të jenë të arsyeshëm, pra të insistojmë fillimisht tek jetët e njerëzve, aty ku kemi rrezik, dhe pastaj tek rraqet, makina dhe gjëra që le të themi mund të presin edhe 2-3 orë për të zgjidhur dhe nuk janë diçka jetike në momentin që mund të ketë zona të tjera më problematike. E kuptoj. Zotë Veliaj, të falenderoj për këtë komunikim drejt për drejt me Report Televizion dhe këto informacione që ndatë me ne dhe teleshikuesit tanë për gjendjen kryeqytet. Falenderit. Shumë falenderit juve dhe një apel për gjithë qytetarët është nëse nuk e kemi të nevojshme, ti evitojmë lëvizjet, sa më pak trafik të ketë, aq më kollaj është për mjetet e zjarfikse se për eskalatorët që janë duke punuar në disa akse që të kenë mundësi të qarkullojnë. Kështu që nëse nuk kemi nevojë të ngushtme për t'u thuar sot, më mirë ta lëmë për më vonë, t'ia lëmë hapësirën rrugë mjeteve që kanë më shumë nevojë lëvizjen në mënyrë të shpejtë. Ne kuptoj, falenderit edhe njëherë.